UNAZA perëndimore e qytetit të Shkodrës vazhdon të mbetet jashtë vëmendjes së institucioneve përgjegjëse, e cila po dëmtohet dita ditës. Kjo pasi shumë pjesë të saj kanë degraduar në gropa që po kthehen në një kërcënim serioz për lëvizjen e qytetarëve dhe si terren për aksidente, pa harruar edhe dëmtimin e automjeteve. Firma të ndryshme kanë hapur kanale për shtrirjen e kabllove dhe pasi kanë përfunduar punën e tyre, janë larguar pa riparuar rrugën dhe kthimin e saj në gjendjen e mëparshme. Një gjendje e tillë krijon kaos edhe në lëvizjen e automjeteve, pasi ato detyrohen të dalin në kursinë e kundërt për t'u shmangur gropave. UNAZA perëndimore e qytetit të Shkodrës është ndërtuar para disa vitesh me një investim për qindra milion lek, por asnjëherë nuk u tregua vëmendja duhur për mirëmbajtjen e saj. Një situatë krejt ndryshe është ajo në UNAZA lindore, ndërtuar vitet e fundit sipas standardeve bashkohore, por nuk shfrytëzohet me kapacitetin që ka për çarkullimin e automjeteve, e veçanërisht atyre të tonazhit të lartë. Me një rikualifikim të sinjalistikës rrugore të qytetit, UNAZA lindore do të ndikonte fuqishëm për normalizimin e trafikut të çarkullimit të automjeteve në gjithë rrugët e qytetit të Shkodrës.